Një tjetër sfit nga vla i madh duket se e ka lënë shtëpinë më të famshme në Shqipëri për 24 orë pa ujë. Ndjekim se çfarë ka ndodhur, sigurisht ka patur debate dhe mjaft komente në rrjetet sociale. Pas sfidës e reagimeve, vëllai i madh më në fund vendosi që t'i ndëshkonte banorët, pasi jo të gjithë kishin respektuar rregullat e lojës. Për shkak të Heidi dhe Romeos, uji në shtëpi do të mungoj për 24 orë, pasi ata ishin më pak të angazhuar në sfidë. Kjo gjë nuk i ka pëlqyer as pak banorëve, të cilët sigurisht nisën diskutime dhe komente të përdyshme. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Juli në një bisedë me Franceskën dhe Ledionën në oborrin e shtëpisë, ku duke imituar thotë se ata nuk mund ta justifikojnë neglizhencën e tyre dhe të bëjnë si të pafajshëm. Kuriozët kanë hapur arkiva dhe kanë zbuluar se në fakt dy prej tyre, Rikja dhe Juli, njihen nga jashtë dhe madje kanë luajtur në një skeç në emisionin satiristik 2XL para shumë vitesh. Të dy personazhet duket se ruajnë një miqësi shumë të mirë edhe brenda shtëpisë, por jashtuar disa rasteve kur janë përfshirë në diskutime dhe debate, të cilat në fund janë mbyllur me sqarime.